Papunësia dhe mungesa e fuqisë punëtore janë dy nga faktorët kryesorë që ndikojnë në zhvillimin ekonomik. Megjithëse duken si ekstreme, janë fenomene që i takon në qytetin bregdetar. Kreu i zyrës rajonale të punësimit Durrës, Indrit Buka, tregon për mikrofonin ton se numri punëkërkuesve të regjistruar aktualisht pranë këtij institucioni është 5300, ndërsa duke ndalur te viti 2019, ai saktëson se janë punësuar 4042 persona. Sot neve në zyrat e punës kemi të regjistruar 5300 punëkërkues pa punë. Dhe rezultatet për vitin 2019, neve kemi punësuar 4.022 punëkërkues të papunë në gjatë gjithë vitit 2019. Këto janë në sektorë të ndryshëm, pjesa e fasonerisë, hoteleri, turizëm, industria përpunuese. Ju jap edhe një shembull që në zyrën e punës për gjatë vitit 2019, janë shpallur 6.090 vende të lira pune, ku janë ezauruar 4.022 që janë punësime. Nga këto 6.090 vende të lira pune që kemi shpallur në për vitin 2019, 1.920 janë vende që ne i klasifikojmë vende nga 1 deri në 4, që quhen vende të mira, punë zyre, profesione, që janë që hynë ke profesionet e mira, ku janë inxhinier, ekonomist, profesione që janë të pëlqyeshme nga punëkërkuesit. Jo vetëm punëtor krau apo punëtor të zakonshëm. Zoti Buka thotë se së shpejti në bazë të ndryshimeve ligjore, kjo zyrë do të kthehet në Agjencinë Kombëtare të Punësimit, duke synuar të orientojë tregun e punës për të krijuar mundësi që kërkesat dhe ofertat për punësim të ndjekin të njëjtën linjë. Më presim ato momentet e fundit që të kthehemi në agjenci, Agjencia Kombëtare e Punësimit dhe Aftësive, që është miratuar ligji, ka dalë edhe VKM-ja dhe shumë shpejt ne do të kthehemi në Agjenci Punësimi, ku edhe qendrat e formimit, edhe shkollat profesionale janë të bashkuara të gjithë kjo agjenci e formimit, agjencia e punësimit. Kjo do të thotë që edhe kurset e formimit që bëhen në qendrën e formimit profesional, edhe kurrikulat apo landët që jepen nëpër shkollat profesionale të kenë miratimin e zyrës punës, shkollave profesionale, QFP-s, në bashkëpunim me biznesin dhe dhomën e tregtisë, ku do thotë që gjithë këto faktorë janë të gjithë bashkë dhe mos bëhen kurse që nuk i shërbejnë biznesin. Nëse po marë një rast që u diskutua para disa vitesh në Korçë, ku Korça kishte nevojë për kasap dhe në qendra e formimit bënte kurse për parukjar. Neve në bashkëpunim me biznesin dhe dhomën e tregtisë do orientojmë të gjithë punëkërkuesit që kërkojnë punë, ku nëpërmjet cikleve që kemi edhe neve të këshillimit, që të shkojnë dhe të bëjnë ato kurse formimi apo të ndjekin ato shkolla që t'i shërbejnë nesër biznesit edhe nesër t'a kenë vendin e punës të gatshëm, dhe ju sot që kemi një fluks kërkesash për punëtorë nga biznesi dhe në nuk gjejmë, është vështirë gjesh sot një elektricist, është vështirë gjesh një mekanik apo një hidraulik. Për mikrofonin tom, drejtuesi i këtij institucioni pranon problematikën e krijuar nga tërmeti, i cili ka detyruar një numër subjektesh private që operojnë në Durrës të shpërngulen ose të mbyllin aktivitetin e tyre. Ka ndikuar goxha, neve në zonën e Durrësit kemi pas goxha biznese që janë dëmtuar nga tërmeti, kanë pezulluar aktivitetet e tyre, po shpërngulen. Ne kemi pas kontakte me gjithë këto bizneset, jemi përpjekur që me aq sa kemi mundësi që të jemi bashkëpunues me bizneset që janë prek nga pjesa e tërmetit dhe bizneset që janë të mira. Para ca ditësh kishim edhe ministren e financave që premtoi që shumë shpejt do dalë një paketë financiare në ndihmë të
gjithë bizneseve të prekura nga pjesa e tërmetit. Duke qenë se mungesa e fuqisë punëtore është rritur në disa drejtime, këta sipërmarrës janë të detyruar të punësojnë shtetas së huaj. Ky fenomen dominon në sektorin e peshkimit. Peshkimi ka goxha huaj që merren dhe bëjnë punën në peshkim. Ne kemi kontakte me kooperativën e peshkimit apo me përfaqësues të shoqatës që janë ato. Dhe ka shumë të huaj që punësojnë. Por ligji e ka në çdo 10 punonjës shqiptar mund të marrësh një të huaj. Ato kanë interes peshkimi, kanë interes të marrën të huaj, sepse tek neve ka profesione që kanë humbur, ku mund të po marrë një rast që është qepja rrjetave, që është ka qenë profesion dhe dikur, që stop nuk është më, dhe mund të jetë 2-3 veta që e bëjmë të punë, dhe biznesi ka interes me pjesën e tuajve, sepse ato janë 24 orë non-stop janë në barkë. Dhe ato më marë një pagë më të mirë se në vëndet e tyre, se prandaj kanë ardhë këtu për një jetë më të mirë, për një pagë më të mirë, dhe i bën të gjitha punët, ku përveç peshkimit, ato merë me mirëmbajtjen e anijes, merë me mirëmbajtjen e rrjetave, edhe shumë punë tjera që i bëjnë anija dhe nuk e kanë mëndjen si pjesa e jonë që duhet të shkojnë pranë familjes, apo të punojnë të torë dhe mas të torqit të shkojnë. Kurse ato e kanë jetën aty në anija dhe i bëjnë me gjithë punët që ka anija. Lëvizja Lirë ka mundësuar edhe punësimin në shtetasve të huaj. Duke qenë se Durrësi është një vend bregdetar, hoteleri turizmi ka përparësi. Zoti Buka thotë se edhe në këtë sektor janë punësuar shtetas të huaj, si është rasti i kuzhinierëve turqë. Njëherësh, kreu i zyrës rajonale të punësimit Durrës inkurajon të gjithë punëkërkuesit të drejtohen këtij institucioni për të regjistruar. Ne jemi dakord që na hipin njerëz, por siç edhe na vin në shumë sektorë të ndryshëm. Ne i shohim edhe kjo pjesa e dhënjes së lejeve të punës apo vërtetimet e përjashtimit ku janë shtetasit e BE-s kanë goxha lehtësira për të ardhur këtu, sepse ka plot shtetas italian, gjerman, francez që vin edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që vin. Po janë procedura ndryshme, nëse ka dy biznese, ka një biznes në Tiranë dhe një në Durrës, nuk mund ta marrë lejen e punës në Durrës, po e merr ke drejtoria e përgjithshme lejen e punës apo lejen e përjashtimit. Pjesa e jonë është vetëm ato që janë biznese që operojnë në qytetin e Durrësit. Dhe edhe këtu ka jo se ka një bum të madh në ardhjen e këtyre njerëzve, por ama ka njerëz që vinë dhe punësohen, qoftë vetë punësohen, qoftë edhe këto pjesa tjetër që janë të punësuar në sektor privat.